Që në konë kur ma herët, nashta pak i kanë lënë onash traditat, veshjen kombëtare, çdo dukuri, se na identifikohemi me çdo veshje, si shqiptar. Thash, rrojt i kemi prej këtyne. Ama sot shumë pak trishe që janë me të veshje kombëtare. Këtyne herë një plak, që unë e kam babën tem 88 vjet i ka. Kurse në ki po ato pa vesh kombëtare, pa tirçi, gjyrdi i thojnë kësaj. Edhe është përferizojnë si simbol, e dojnë krejt. Kërë konë Zvicër, çdo i treti njëri thom nalke. Mas pari ti kërku foli se e ka nëllë, a ka mundësi një fëtë se e dojnë edhe vene tjera veshën kombëtare. Kjo është e jona, se kena marrë për dikuj tjetër. Trit nuk e praktikojnë, nëseri unë i kam në shpi, lahut, qifteli, veshën kombëtare të aman, të paktën fëmija në t'i shojnë e në t'a din se ku jemi na, pe ku kina ardhë. Edhe jo se tham unë, po gjdo njoni që është këtu edhe kush do që na nin në t'a gjanë të 5